Preferencat e Klodit, se qysh ky do me pas një femën. Asnjë fjalë nuk ja thash. Jo se din. Ka prek më rënë gjithçka dje, vjen këtu. Që Benita ti merr sy që është femën e bukur, është, e bën edhe ti, e bën edhe kë, e bën çdo mashkull që mrena, një. Po, ti e ke shti çikën me menu që kam dashuri për to. Ke shti Benitën me mendu që unë e dashuroj. Ti dush me kanë i marrë, beso. Benita fol, jo, lem ta çoj deri në fund se ti po gjun fjalë naj. Jo, fjalë. Unë, Eliona, që të mrena si friksohet kërkujne përveç ka herë debateve me Klodin se jam shumë me emocione. Prej kuj mo friksu për çka? Tash kallzojnë ty. Se a mos po vini me. Jo, tash kallzojnë. Jo, veç një sekond. Benita është ajo që drejtohet ty, Klodit, Londrimit, Aurorës në prezencë teme, fol me mu, fol për mu, jo me mu. Fol për mu në prezencë teme me tjerë, kur i drejtohet Eliona, Benita kthehet edhe ka interesin me fol me tjerë. Benita është ajo që i shmanget debatit me Elionën. E pse pra? Se Eliona 100 herë u më mu. E qysh o mundshme? A do me ta kallzu veç një rast, e s'po shkoj ma larg, janë kamerat. Qyre, je ti këtu, je ti këtu. Ti je në gjakuzi me këto trija. Që e ka që kjo, ku janë kamerat, ty, aj, se unë body language, trupin ti m'ja lexu njerëzve, po vjen keq. Jo, kjo jo afrohet në mënyrë njerëzore, aj, 50 herë këshyrë Benitën ty as ta fut fare. Kjo i bjen... Po s'u i ken gjakuzi për me këshyrë. Jo, a ban mos më përzi, a ban mos më përzi. Po përzina se dhe ti e të përzi. E, shka do Nuk të bë fjalë për ty, po të bë për Benitën, Elionën dhe Klodin. Ku je ti këtë mes? Pse unë mos më përzi e ti më përzi? Për çfarë arsye? Se ky ka Jo, nevojë ti për të fol diçka që nuk Benitën, qëndron ka qashtu. nevojë për Benitën. O, Knut, Shkon finale ti kështu. O, Ludo. Po, jo, Qa loja jote, më manipulo Benitën, e kishti çikën, e kishti çikën me menu që ka ndjenja, pse? Ky djali, ky djali, që që përtesën. E ka shti Benitën me menu që kam dashuri për to, Sy të Benita, Dashuri për interesin këtu Benitën. është në manipulim. Ti ke manipulu Kjo po, Benitën. Kjo real. Ti ke Kjo manipulu real. Benitën. Kjo është në mashtrusi. Ti je... Ti je real, kjo mashtrusi. Shka më në mashtrues? Ti je real. Unë nuk jam hi gjakuzi për me më këqyr mu Klodi, unë jam kon me Aurorën edhe me Suanitën. Jo, jo, në gjakuzi. A e këqyr Bi- ti Benitën, ajo kjo Katër javë të mrama. Që. Ni ti qet lovi ma. Hajde, hajde, qet. Hajde, Ludo. Unë e kom zemrën e pastër, e Po, di se unë okej. që të mrena nuk jam të Okej. fejkirat Ni ti qet lovi ma. Nëse ky don me këqyr Benitën, është i lirë me këqyr Benitën, ky nuk është i lidhur me mu me Okej, këqyr me amo, mu. që. Nëse Amo. ky- Ore, ti nëse flet, ky ti e ma tu don me fikshur Benitën, bazën Benitës. Nëse ky e don Benitën, Ti ky këshyr është i bazën lirë. Benitës, o Ludo. Se Ky po është i Po lirë me vëllëm, thonë s'm që ka e zë don mu. Benitën. Unë e pak me shka fëmi jashtë. Gom, Se mi shti gom. çika me xhelozu Po, me se shpejt. qa është Po cila është tendenca? Hey, Po tendenca ti është për Kjo me rëzu mashtrues. këto. Kjo Tendenca me rëzu mashtruesi këto. ti femra. Finale Benita, Qa Tina, e ka mashtru me Benitën? Pse? Qa e ka Se mashtru me po Benitën? Elionën e mon zet, Benitën, Elionën e mon zet po i tres biznis Po lojë. çfarë interesi se Benitën to ki, është e penalizu Benitën këse? ki ndjenja edhe Se këtë ka kamera. kuptu që është e penalizu këse. Jo. Një sot Jo, që. Definitivisht ti je Ti qet out kamera, komplet. ti qet kamerat, veç 4 javë të mrama. Sa ka përcjell ky Benitën, sa ka vujt kjo, i kim mbi 25.000 video. Betonat zot. Sa ka vujt kjo, sa ka këshyr ky Benitën. Kjo është veç O, don me ti me që shtipa. të fjallë ja kimis edhe publikun. me Ludo, shtipa Hajde, në o ruse, Ludo, Hajde, lidhë me Ludo, kashkatu. e kam shoqe, e kam gru, e kam gru, e kam gru, e kam gru, Sjellë. e kam gru, Jo, po e e kam ki gjobër, Jo. A shuj, Ti po, ki e, ti ki kris bapën. interesin me këtë çikën, me majt vlla, qofse se ndodh këtu diçka mirë, qofse kjo shkon në finale, ti edhe mos me shku në finale, O, Ludo, ti bashkëpunon me ta dhe Ludo, jashtë, e keni jashtë i mytin. përkundrazi, Kjo ka Ludo. shpresa, kjo ka shpresa, ti i Ludo, të lujt interesin, përkundrazi, me këtë rregull, pas dash- këtë këtë lojë. Me pas Kjo ka dashur kuptuar dhe me ti, pas Ti diçka, je këtu e kisha mashtruesi pas më i se një madh. muj, Po vjen okej. keq. Me pas dashur dhe me pas Ajo diçka. ka vun, ajo ka vun, sepse janë mbi 50.000 video sa ke këshyr ti Benitën, ku ka vujt ajo. Do më thonë, ti veç ki interes. Veç interes. Veç interes. E, a edhe po, Se edhe ti, i mirë. që kjo është e çuditshme Kjo, se që sot zbulova kjo shumë ka sene, shpresa për ti jashtë, se ky ndjenja. jep shpresa, ky e lun këtë lojën E e... ti po të dhime ta? Jo! Jo, atë Kam se, drejt. Po mase s'po të dhime. Jo, unë e kam drejt mi demasku njerëzit. Që shto loja Big Brothers. Po çfarë s'ka? Kjo ka shpresa, ky jep shpresa, interesin e ka të Benita. Si të presh ti po veç i ty përsërit. Bo, bo, Hajde, mos tani, mos tani, Pikën e plus, interesit të Benita se ka. E dyta, Se nuk e të dyta, e dyta, ky djalë, e, po është Lundrimi këtu ma i keqi, pse? Kjo është esenca. Se Lundrimi vend me mbrojt shoqen e vet, se pas aq shoqen me thonë, o ti, kjo të shfryzu ti se to Ka pikë interesi nuk ka ty, kjo ka krytë Jo, si të ajo ka Benita. kundërshtar. Ja, se ka. A, bravo. A, A, E pse dul. do të më mbrojt? Dul, a shka? Ton, ja dho çmimin këto. Jo, jo, s'jam të mbrojt. Masi jo, jo, se po jeni diçka që nuk bën. Gom ti shuj aty. Kjo nuk shuj. Ti kësaj ka dhënë shumë shpresa. Po kjo s'ka drejt me pas shpresa se kjo ka status jashtë. O ti drejtat kësaj ti nuk ja e edhe ky, të dytë janë shumë shumë dinaka edhe shumë mashtruese. Të dytë. Po ti që që ka prezentu biçikletën e Veç pak, a po thu ti që Eliona është e meçme, edhe që realisht Elionën kur e ka... A, dashnia t'i mshel sytë, ja dashnia t'i mshel sytë, dashnia t'i mshel sytë, sa ju kanë mshel sytë, ja, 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 ja. A po thu ti që Eliona është shumë e meçme, edhe realisht edhe kur e ka sulmu Labi, ta s'e ka prek hiç, po ka dash me shfrytzu situatën me dalë me dalë në publik. Nëse të kosh që ka që meçme. Se si ki thonë, ruje se kjo vllavit sytë i ka te Benita. Po se s'jam ludo, ne, nuk jam ludo, nuk i krijoj çikës iluzione. Po qa Edhe nuk e shtia tjetën, nuk e shtia tjetën me menu që Klodi e dan. Unë jam gjendje. Unë jam gjendje. Unë jam gjendje. Unë jam gjendje. Sot me këtë gjë Unë jam gjendje sot me dal pi vllavit madh, veç një ti qet. Suka kanë përcjell Albën me Limin, sa herë te ki kqyr Benitën. Edhe me një mënyrë bid 150.000 herë. E kjo ka vujt. Bravo. Jo, këtu pajtona se na që tre muj, unë tash diku të foli me Aurorën, s'po e Jo, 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 unë e kqyri. A e normal mërë jo, jo, të fol? Shpresat e ka dhonë kësajna, Benitën ka interes, kjo vun, se vun. Ludo, ma shumë, Ludo, ma shumë i kqyr ti, pa thënë se sa kqyr ju në Ani, janë kamera. A, janë, janë po kamera, se ta, ta kanë vrejt krejt. Ti të lut loje. Ani, pa loje mërë ti të sa që kamera. Po në dalin kamera. Ka dalë Benitën këto Mos e harroni një sen. Mos e harroni një sen. Eci! Mos e harroni një sen, veç pak, nëse nuk muj, nëse nuk muj me bo Klodin me Beniten bashk, e kthej Beniten ka vetja. Po, okej. Mos e harroni një sen. Okej. Për qita, për qita, po Ludo s'ka, po Ludo s'ka, Ludo s'ka pëlqen. Jo, s'ka zbulu ty. Ti s'ki bu... Ja, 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 Ludo, ja, Ludo ka shku finale. Ludo ka shku finale, po ç'është ka tha? Për qita e do me Beniten në finale. Ty, Ti për qita e Beniten e do në finale. Ti qisajna, o shumë poshtësi. Ti për qita e do Beniten finale. Ja ka nisi loj, ja ka nisi loj të kjo të shëru. Që? E qaj ku bohoj? A ke shpreh Qaj ku bohoj? Se kjo ka ditë, a ka ditë, i ka pëlqy, i ka pëlqy. Sa ti gjena këtu ke I ka pëlqy. Po, o, Ludo, veç një sekund. Aman, do që Benita Ludo shkonja një të shtrati, riplanifikon. Jo, jo, riplanifikon. Kush më ka pëlqy? Qo se jeti shok. Kush më ka pëlqy? Hajt, kush më ka pëlqy? Qo se jeti shok, i kishton, o, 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 Elion, o, Elion, po vjen shumë keq. E ki thonë që E ka hup kontrolën djali, një mi herë i ka sytë te Benita, këshërë vlla lojën tame. Po, unë s'jam ludo. Unë nuk jam ludo. Se je interesxhi. Unë nuk jam ludo. Unë s'jam ludo, mi thonë qikës diçka që nuk shihet. Pse ti e don Benitën finale? A di për shka, sa real. Se nëse nuk mundesh me ka Klodi është real. Është real. Është real. Real. Jo, jo, është real. Benita është real. Benita është real. Për mua pse apo tu që jam real, pse jep ka kundër me me më rrëzu. Jo se se më sheh kundërshtoj, jo, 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 më kiton vet. A di për shka? A di ku ti gabimin ti ma? Ti ta shrume një djalë se ka status. Ti ta shrume një djalë se ka status. Ajo ka shpreh dashni, nuk s'kum shpreh dashni. Pse më gjykon mu? Shko gjyko shoqen tame. Ti ki shpreh dashni. Shko gjyko shoqen tame. Ti ki thonë pëlqim. Mos më gjyko mu. Ti s'je kërkush që Po ti ki thonë ki ndjenja. O Ludoli, o Ludoli, ti je shumë out. Ti je shumë out. Se unë s'kum shpreh dashni. Ludo ka zbulu lojën e juj. Edhe mos më intereson, o Ludo. Mati, po po ta kallzoj. Klodi e ka drejtën e botës me pëlqy Benitën ose me pëlqy mu ose me dash dashin vet jashtë. Ti dashuru me një djalë se ka status. Mos më intereson. Benita o dashuru. Ti dashuru. Benita ka shpreh dashni, unë s'kum shpreh. Ti dashuru. Ti ki halo shpres. Ti ki shpres. Ti ki shpres. Po ti ki shpres do atë hofnu. kontradiktori. Ti ki hofnu. Drejtohet mu ti e dashuru. Jo, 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 jo. Si loja ka nis. Thonë që të fjalë Benitës. Si loja. Si loja ka nis. Si loja ka nis. Loja ki nis ti më dashuru me atë mashtrusin. Arkitektin e lojës. Kë ka ditë lojën? Edhe nuk e kam bërë. Okej, okej, është kështu, apo? Po. Po pse nuk po bësh i drejtë? Jo, Qysh qëndron? Për Elionën qëndron e njëjta sen edhe për Benitën. Pse si thu Benitës, oj çika mirë. Po. Ti tu dashuru me një djalë që ka status. Se të i shku, se ke shpreh Ajo po thot, ajo Benita po thot o Ludo. Unë e kam kuptu se ka status jam distancu. Po deri sa të unë. Ti do koni distancu. E kjo ka shpresë Po jo sepse se ai, çdo ditë ai përmenden edhe ky, pëlqimi edhe ai edhe ky ndjenjat. mashtrusat. Çdo ditë përmenden pëlqimi edhe ndjenjat e Benitës Ai si ka e ky. për Klodin. Çdo ditë, pa distancë është. Çdo ditë përmendet pëlqimi edhe ndjenjat e Jo, saj jo, ndaj Klodit. shpresat se janë. Shpresat. Po lemër ato, me ato merru me Klodin. Shpresat. Kjo vun. Ky flet për Benitën. Kjo vun. Ajo është real. Benite, ajo real. Benite në lënë për para. Ajo real. Ja kqyr pas për mas. Ajo flet për to. Merr inspirim. Ti arkitekti. Jo, jo, e përmeni që të po bëj që me kqyri. Arkitekti i mashtrimeve treshi për sheshi ka dështu. Okej, arkitekti ka dështu. Ka dështu. Ti e grupi i dështuar. Një femrën e ka qitë më dashuru, i jep shpresa, aty munohet me bojt halo. Ej, a shpreva dashni unë ajo, që po më drejtohesh mua, e kush e ka shti ato me shpreh dashni? Kush e ka shti? Luloni, Luloni e ka shti me një ten. Luloni ka dashuri për ty, Luloni ka ndjenja. Kjo vjen, nona e saj, thot, po ti kujdes për tina, e lus vllavin e madh. Ja thot Leonora. Okej, e lus vllavin e madh, në t'i këshyrë shikimet e veprat e tina, e tina dhe atina. Nuk mundet ajo me pas kur po vjen shumë keq. Jo vegla, arkitekti mashtrimeve, treshi për sheshi, e ka përkro Lëndrimi. Okej. Arkitektin e mashtrimeve, treshit për sheshit, e ka përkro Lëndrimi, qika u dashuru 19 vjeçare, e ka hup kontrollën t'i jep hala shpresa. Ajo real, ajo real. Po, ajo, ajo real. O, jo, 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 ajo po thot, i jam distancu, jam distancu. Ajo distancu, pse, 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 Ky, një analizë nuk i qëndron, po, një analizë nuk i qëndron. Ky vetë laga, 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 po drejt, apo vlet foli. Ato kthy që kjo ndarë, edhe tha tash më kujtohen mu fjalët e nonës teme se e ka pas mirë, edhe ja nisi të kthy kundër sa ke nominim, U kry nominimi, maroj interesi, edhe masanina u kry prapë bashkë. Jeni kontradiktor. Okej, tash u të kallzoj. Jeti banda çike, Ludo, jeti banda çike. Arkitekti i lojës, arkitekti arkitekti Bashkëpunëtori i arkitektit manipulimit të sheshit. Jetu manipulu 22 vjeçare. Kur se ka të Jetu manipulu 22 vjeçare, Ludo. Arkitekti i manipulu 22 vjeçare. Arkitekti i Rrano, një banori, arkitekti Rrano, ai e përkrah arkitektin e Rrano. Ai e përkrah. Okej, vazhdojna. Okej. Unë e thash, e lus vllavin e madh, publikisht, një t'i qet videot, qysh ky djalë e këshyr Beniten, e sa vun Eliona. Ore, unë e këshyri secilin. Një t'i qet videot, unë e dal jashtë. Po ti, Qofse unë dal gabim, unë dal jashtë. Po ti i ke thënë Benites, Klodi, a ti dashurume në ty. Unë e dal... është çikë e mirë. Ti je mashtrusi i treshit për sheshit, Lëndrimi e përkrah mashtrusin e treshit për sheshit. Okej, bravo. Faleminderit. O, ti se ki përkrah, se ty të ka interesu, a din çka, veç vetja edhe në rregull, femna e ka 19 vjeçare, çika e ka 19 vjeçare, ka shpresa, normal, u dashuru me një djalë që ka status, e sheh gabimin e vet. Ne, e ci edhe shoqja jote. Okej, por, ajo i ka të dashuru, ti vu, ti vu, ti vu. Unë s'jam dashuru, E kë, a di qysh të kqyr ty? Më fal po të tham, si Alba Limin, Qështu të kqyr ky ty? E, Benitën e kqyr si Alba Dolçen. E pse Ludu mundohesh me mi ul vlera? Jo, s'ti humbim vlera. Jo, jo. Ti në rregull. Pse ti vazhdimisht jo, mundohesh me ky, ul mu? Ky Pse ti vazhdimisht mundohesh Sa e vërteta, e vërteta. Unë jam qikja dhe unë qëndroj. Okej, unë e lus vllavin e madh. Unë e lus vllavin e madh. Nalu mo, se jo. ti nuk ma cakton as ta hup vlerën. As nuk ma cakton. Po, Ky, që sjellët me ty është... Realisht, sa mundoheni ti e Benita me hup vlerën e Elionës s'e ka pa kërkush. Që shka për thamë? E lus vllavin e madh. E lus, e lus, e lus. O, Ludo, ashtë çikë e mirë, e kem kuptu krejt. E lus vllavin e madh. Se ty të pëlqen, ti e të munu pëlqimi që ke ti për Benitën, me ja futën ty Benitës që unë e kam për to. Okej, unë pas ta pëlqim Benitën, po s'ka për shprej pëlqim, veprat flasin. Por realisht e kam Veprat. Edhe e knaqa çka? E lus vllavin e madh. E lus vllavin e madh, një të qetë video. Po, shihet. Ky edhe me pëlqy Benitën çka më intereson mua ajo punë. Të intereson se ty të ka dhonë shpresa. Është e drejta e tij. Ka dhonë shpresa. Çka ka faj ky që e pëlqej unë këto? A a a më detyrohet ky mu diçka? Jo, se të ka dhonë shpresa. Çka po fol pa lidhje? Ti vu. Çka po fol pa lidhje? O, çfarë po korrekt. Okej. Shpresat ja ka si Benita këtu. Atë pas dhonë shpresa. Është punë për mua. Atë pas Benita i ka kallzu. Okej. Atë pas dhonë shpresa. Ajo është një pasojë që unë e vu, nuk e vu ti mos u nalu more më mirë me naj sa me fol, a bar me fol, jo, a bar me fol. Ky të ka dhonë shpresa. Qose të ka dhonë shpresa, pse koncentrohet Benita? Ky të mënet njeri, po këso. Kush mëre koncentrohet në Benita? U, janë kamerat, janë kamerat. Qa je tu fol? Unë e dal je, nesër jashtë, pi vllavit madh, e rrezikoj finalen. Qofse që ky djalë, nuk e ka po qëtë loj. Kësoj jep shpresa, kjo dashurohet, sytë i ka te Benita, non stop, kjo vun. Që, mos koftë që shtoni dal nesër publikisht jashtë, pi vllavit madh. Që ku keni publika dashur, qoftë shtoni dal rrë, nesër dal. Pse ky, qoftë se të ka qaq i mirë, e i të ka qaq i mirë, e pe kqyr se kjo emocionalisht keq, pse je femnës shpresa e mas mauti kjo të vujt, bash shumë si krejt, se ky non stop i ka sytë Benita. Që? E pas flasim vetë. O, vlla, kjo. Ti mas pari, ti vujtjet e mia nuk i cakton po, edhe nuk i sheh edhe nuk i din. Qoftë se Eliona me vujt mas pari për çka? E dyta, për Benitën për çka? Benita është femën për më këqyrë, po unë nuk e shoh Benitën si një femën që mu mundet me mshti me vujt, se Benita nuk ka... Sot të qëti ti me vujt! Respete për ta, po Benita nuk ka kurgjo çka unë nuk muj me pas. Loja që që të lujt, e ka përkro Londrimi! Nuk ka kurgjo çka unë nuk muj me pas, okej? Kështu që që aty je shumë out, nuk mundesh me mshti Jo, jo, hiç s'jam out. Unë jam publikisht dal jashtë. Unë dal jashtë nesër pi vllavit madh, sot sot çdo. Betona zot, dal jashtë publikisht. Po le more djalin e atë, po ky ka jo, drejtën e botës. Jo, ti të mbroj se ki shpresa. Ki faj, ki shpresa. Ky me pas jo, ti du me mbroj, Klodi, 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 Klodi. Ti du me mbroj, se e mata ka mytin. Po e ka mytin. Jo, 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 jo. E ka mytin. Jo, ky me kon burri jam, unë jam kisha qitë vesht në tokë, o Ludo. Ne nuk e kisha po lënë me qyrë. Këtë ka dhonë shpresa. Po ky s'është burri jam. Po të ka dhonë shpresa, zemër. E ti je re, i dashuru, pret ashta jashtë në esen, ky ka status, ti i të dolë keq për status, po shpresa ti ka dhonë ty, po shpresa të veç interes, por interesin e vet. E Benita që shkon e i thotë që e kishti ti, Me shku Benita mi thonë daju prej dashurës po, e banu bashkë. Unë si kam shti. Çfarë po, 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 ti, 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 e keni thonë. Mu pas koti burr të do, po. Çfarë ti sa i po? Ky nuk do me dashur e sheh atë sigurin, këtu është interesin, Benitën ka pëlqim, në rregull. Po, më re pesh, sa shpresa, kam i marrë. Shpresa. E, kjo është, ky, mashtrusi i treshit për sheshit, bashkëpunëtori i mashtrusit i treshit për sheshit. O, Ludo, jo, Ludo, që dy muj e gjysë, një pëlqim Ludo, ma keni Ky mendon, që unë e kam dashuri për Benitën, e si pas ti unë... As nuk kom bë strategjit lojës me to, as nuk e kom shfrytzu në lojë, thjesht kom hec me ndjesi edhe me emocione, cila edhe ajo kun në moment të caktu me gabim, Djali është për më pëlqy, po çka me bo nuk muj me hekun atë pëlqim, po, po mos ma boni baja, se kë, a don Beniten, a don ato jashtë, a don këto mrena, a don mu, ajo është punë për ta, edhe nuk më Kjo është mashtrusi i arkitektit treshit për sheshit. Unë e dal publikisht jashtë, prej vllavit ma, qoftë se nuk ka qashtu. Ti e kishti Beniten më arë që të edhe mi Jo, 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 Benita real, se Benita ka shpejt del. Ti s'guxon me dashuru një djalë që ka, që ka Edhe një herë për tam. Për derisa, jo, jo. ndryshe prej Benitës, ajo ka shpreh dashni për një djalë që ka status jashtë, qysh po thu ti, e ka detyru mu do prej dashurës jo. jashtë një gjë cilën unë nuk e kisha pas guximin me bo kurrë, se të momentin, me shpresa s'ti ka dhonë, me shpresa s'ti ka dhonë të do, me shpresa, shpresa s'ti ka dhonë të do, ti me zor se më shtin mu bo me Benitën, mëre, që, do që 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 me zor mu me Benitën, sa loko shpresa, asnjë femër nuk e meriton. Shkoj vetë në finale, do të marrë dhe Benitën me vete, kaq. Jo, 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 Ludo fol drejtë. Jo, kaq. Pse rradhat e juar ka dalë? Pse do me marrë? Sepse nëse nuk muj me bo bashkë Benitën me Klodin, do e marrë për vete atë që shokona i tripi. E pa ty ma mirë se ti qëllimet e tua ma mirë se ti nuk i din kur kush heq. Mashtrimet e lojët e juj s'jam, unë s'kam kurrfarë interesi Benitën. Ma mirë se ti nuk i din kur kush heq. E jo, shpresa, pëlqimit. Kjo fjalë ka ardhur prej një opinioniste që ti e din fort mirë çka kjo është kur e mashtrusi i treshit për sheshin, kjo bashkëpunëtori i mashtrusit. Bashkëpunëtori i mashtrusit. Që tu, nëse nuk bëj me bo Benitën bashkë me Klodin, e marr Benitën e kthej ka vetja. Dhe maskimi, mashtrusi, mashtrusi, jo mashtrusi. Mashtrusi i treshit për sheshin. Mashtrusi, shpifsi je ti. Mashtrusi dhe shpifsi je ti. Mashtrusi i treshit për sheshin. Mashtrusi dhe shpifsi je ti. Mashtrusi. Mashtrusi dhe shpifsi është ky. Edhe ne po tham, unë e dal nesër publikisht, po ju tham, pi vllavit madh, qoftë se qato veprimet nuk janë real. Leve mos fol pa lidhje. Sa i jep shpresa se ka interes edhe për jashtë, Benitën ka shumë pëlqim dhe çka ban ky mësuesi arkitekti i mashtrimeve? Veç pak. Nëse qëre, qëre, qëre. O interesant është se ky flet për Benitën, kjo është gjoja më interesante. Benita si banore e Big Brotherit nuk ka guxim me fol për veten e vet tek këtë pjesë. Po Kur vjen puna me fol me mu Benita vetëm shan e ofendon e preken moral. Kjo është Benita Zena. Unë me ty nuk muj mu nda për me femën teme mu ba me ty qysh don Ludo. Që, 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 që. Je vegla ludos, vazhdo, banu vegla ludos. Ti, mo loja jote, ti je femër po, shpresë ki status jashtë, po, shka i ka folë. Pa, unë e di që që ky sen, që që... Po, thot, tregohu burrë, daju me femër, që me Benite. Edhe që që shpërthim. Ajo ta shumë mashtrima. Ty mas pari që ke thonë, ti e para, ty du të me të ardhë marre. Që tha Benita, ta garantoj nuk e ka me Klodin, po e ka me ty. Jo, Se je ka e përdor, je ka e përdor, je ka fol në emër të saj, e ajo të na po do me i marrë fjalë që ti fitu përsipër. Po, po, je ka fol në emër të saj, ti kallzon çka me bo, nuk po është e vetëdijshme çka ka fol, masanej po pendohet. Mësuesi i lojës. Loja e Londrimit e përkrah mashtrusin. Ky e përkrah mashtrusin. Arkitektin e mashtrimeve. Ti Benita ça shpërthim e pat prej teje, se s'po ndëgj, se o ka, se po, është ka shfrytëzon, është ka shfrytëzon. Raportin shoqënor, qysh vun ky për raportin shoqënor? Unë s'vuj o Ludo, besom, jam rrit vet, para se me hi n'Big fëmija jem ma ka nuk ma ni, pasha zotin, Qyri sa është e bukur qaj ty fol me budall, qaj ty fol. Hajde moj dashni. Ku mi sheti mu emotions, emotions. O mu këputën syt, je. Dashnia t'i mbyll syt. E, ti mashtrusi i arkitektit treshit për sheshit, ai bashkëpunëtori i mashtrusit. Bravo. Unë e dal jashtë, qoftë se sot Ndërsa ti shpifsi ma i madhi, ti që e përdor një çikë 22 vjeçare, që për mua është shumë naive, që nuk fol për veten, po e lën një person me manipulu, edhe mi thonë senet që... Eshe, eshe, pa, kur s'keme fitu, beson, ta garantoj unë që ti nuk e fiton Ti je manipulusi, ti je manipulusi këto. Filma ti po, vetë një euro. Ti je manipulusi këto. Kë kejtë e din. Po kej meqëm. Ti je manipulusi këto. Ka thonë, s'ka do tash ti këtu, unë e runa. Jo, se Lëndrimi nuk shpif si ti veç me dalë mirë dhe më të më tregu lojtar. Ti je një shumë si shpifsh. Ti, Po, Lëndrimi nuk shpif. shpifje për Benitet. A ba që... E që ajo shpifja, ajo nxitje, mësoj fjalë, mësoj ajo do me thonë, mësoj ajo do me thonë.